سنعطي جاب جسيدو كام زمرا مش تنبوش لط مفري من ديام شتك طول كويتي مبلوت وذاتن الارق ميل يبيت يمش كاكتن شو مرسي سيدات يتفونديم وسيدي Një pytje më shkakton shumë rëzi Si do tjetë fundim, unë se di O Zot Allahu Akbar, Allahu Akbar La الحمد لله رب العالمين يا رب نحمدك ونشكرك ونستهديك ونستغفرك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يقول الحق وهو يهدي السبيل سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلوات الله وسلامه على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين أيها المؤمنون يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم يعد الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا صدق الله العظيم تداشر ليزر مسلما Allahu Gjella Shanuhu wa Gjella Gjelalu me këta ajeti kerim që urdhënon Allahu Alem Bimuradi ne jetojmë disa minut dhe marëm disa frim në nënhijen e fjalve të Allahu Dhul Gjelal dhe në nën kulmin e medrese së Rasulullahit Aleyhi Salatu wa Selam duke i u lutë Allahu të fuqi plot Allahu të gjithdishëm dhe plot më shirëshëm që aj me fuqin e vetë Mbar musliman prej zulumit të zulumqarve, Allahu t'i shpëton. Ndërsa zulumqarët mes vetë t'i shkatron. Po ashtu na lusim Allahu Dhul Gjelal, që aj me mëshirën e vetë, neve si gjunahqarë, pre azapit të gjehenemit të na shpëton, gjennetul firdausin nasip të na bon. Amin. Vlezër të dashur, jemi në nënhijen e surës së bekuar, suratul furkan, e posa qërisht, Në nënhijen e ajeteve që lexova para jush Inkuadrohemi me disa fjalë të shkurta Që të hargjëm sa minut nga jeta jonë mjaft e shkurt Duke shpresu në Allahun Dhul Gjelal Që frimarjet tona të cilat i hargjëm në këtë vend Dhe në këtë moment Allahu me gjennetul firdaus të nëj kompenson Amin Vlezër të dashur Kurani Kerimi ka për qëllim të në largon prej delaletit të në afron pran hidajeti. Andaj, Allahu Dhul Gjelal në përkujton momentet e vështira të cilat dhe ti përjetojnë zulumqarët. Në përkujton momentin kër nuk ka dobi prej malit as e vladit, prej pozitës as karikës, prej ushtris as policis, por e vetë mja dobi dhe qitë nga zemra e pastër dhe punet e mira. Andaj, Allahu Dhul Gjelal thotë, Jau me je addu dhalimu ala je dejhi Për kujto o besimtar Për kujto o njeri E sidomos ti o iri Për kujto e këtë moment Që Allahu ta përmend
يوم يعد الظالم على يديه. Atë dit, atë moment, kur ai që i ka bën zullum vetë vetes, pa marë parasysh në mënyrë direkte ose indirekte. Kur i bëj zullum vetes në mënyrë direkte, kur unë në raport me Allahun nuk jam mirë, kur unë namazin nuk e fali, kur unë synin tem nuk e ruaj, kur gjuhën time nuk e frenoj, e kështu me radhë, pra i bëj zullum vetë vetes në mënyrë direkte. E kur i bëj zullum në mënyrë indirekte, atëherë kur unë i bëj zullum tjetër kujt, mendoj se ati i kam bo dëm, por zullumin ja kam bo vetë vetes në mënyrë indirekte. Pra përkujtoj e momentin kur je addu dhalimu ala je dejhi, aj që i ka bo zullum vetë vetes do t'i kafshoj, dy duart e veta. Nga se njeriu kur trishton e kafshon buzën. Në disa raste kur trishtohet, kur frigohet, kafshon gishtin e vet. Zullumqari në ditën e mahsherit, kur do del para Allahut dhul gjelal, nga trishtimi, kur do t'i përkujtohen punë të veta, mëkatët, gjunahet, zullumin që ka bo, do t'i kafshon të dy durët. Jo vetëm një gisht, jo vetëm një nëndorë, por dy durët do t'i kafshon në atë moment të vështirë. Ja addu dhalimu ala jedehi, dhe do të thotë, pasi t'i kafshon të dy durët nga friga, nga trishtimi, nga piklimi, do të thotë, ja lejteni të khadhtu me arrasuli se bila, ah, mjerë për mu, si kur ta kisha ndjek rrugën e pejgamberit, beso vloj dashur musliman, e sidomos ti e vlad muslimoni, ti djalosh i dashur i ini, ti i ri dhe ti e re, ke parasish se do të vi momenti që do të pendohesh, por pendimi nuk pranohet, do të mjerohesh, por nga mjerimi s'ka dobi. A ditë kur do të thotë zullumqari, ja lejteni të khadhtu me arrasuli se bila, oh, si kur të kisha ndjek rrugën e pejgamberit. Se Allahu dhul gjelar ka thonë, kull, in kuntum të hibbun Allahe, fet të biuni. Nëse ju pretendoni se e doni Allahun dhe keni të pa qëtërsushme që ta doni Allahun, po që se thoni e duam Allahun, cila është ishareti se ti e don Allahun, kur ti e ndjek rrugën e pejgamberit, atëre ke dash Allahun, pejgamberin dhe vetë vetën. Kur ti se ndjek rrugën e pejgamberit, je mbashtru dhe ke kujtu se do të mbashtrysh Allahun ose pejgamberin, por ti vetëm vetën e ke mbashtru e askon tjetër. Ja lejteni të khadhtu me arrasuli se bila, oh, si kur ta kisha ndjek rrugën e pejgamberit. Ja wejleta, ja wejleta, ah, mjerë për mu, lem e të khidh fulanen khalila, ah, mjerë për mu, si kur të mos e kisha marë filanin për shok, filanin, i cili më daluj nga shkolla, më pengoj nga shkollimi, më pengoj nga namazi, më pengoj nga hajri, më pengoj nga besimi, më angazhoj me pun të kota, më angazhoj me haram. Ja wejleta, lejteni lem e të khidh fulanen khalila, ah, mjerë për mu, si kur të mos isha shoqëru me filanin. Lekat e dalleni ani dhikri ba'de i dhjaeni, nga se aj më devijoj mua pasi isha udhëzu, pasi prindet i kisha musliman, pasi u linda musliman, pasi prindet më mësun shahadetin, pasi prindet më tregun se jemi musliman, unë devijova e lash rrugën e islamit, e shkova në bas rrugës filanit. Ja lejteni lem e të khidh fulanen khalila, lekat e dalleni ani dhikri ba'de i dhjaeni, nga se aj më largoj nga islami, më largoj nga mësimi, më largoj nga namazi, më largoj nga Kurani, më largoj nga të përmendurit Allahun, më largoj nga rruga sërati mustekimit, e më qoj në delalet. Wa kane shëjtanu lil insani khadhula, dhe tash e kuptova, dhe thot aj, tash e kuptova se shëjtani e kam bashtru dhe shëjtani në momentin e vështir nga ti është distancu. Këtë detyre ka shëjtani, të të mbashtron e pastaj distancohet. Ke me thëli shëjtani idhkale lil insani këfur, felemma këthara
قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. Kështu vëllezër të dashur, kështu rini e dashur, shejtani ka për qëllim të devion, të të mbashtron, e pastaj thot unë largohen prej teje se unë e kam frikë Zotin. Shejtani e ka frikë Zotin, pra do të piklon ti edhe më tepër në ditën e mahsherit kur do të distancohet. Wa kana shejtanu lil insani khadhula. Shejtani mundohet me çdo kusht ta mposht besimtarin, ta mposht muslimanin, ta mposht moralin e tij, ta flisht gjuhën e tij, ta harxhon pasurinë e tij në haram e kështu me radhë. Pra vëllezër të dashur, ki ajet kuranor e ka shkaku në zbritjes së tij. Andaj më lejoni në kështu me fjalë të shkurta të përmendi se pse ki ajet kuranor ka zbritur dhe ka mbetur na me të me bo ibadet dhe me umbush me ment, duke lexu në namaz, duke lexu në Kur'an, bëjmë ibadet, duke kuptu këtë ajet, mbushemi me ment, dhe na përkujtohet e vërteta, cili është rasti dhe momenti dhe shkaku i zbritjes së këtij ajeti. Vëllezër të dashur, ishte një mushrik në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili quhej Ukba bin Abi Mu'it, e kishte emnin Ukba. Ishte njeri ndershëm, ishte njeri sejgis, ishte njeri bujar, ju ndonë të ushqim fukarave, i respekton të fqinjët, shumë e dashti pejgamberin, por nuk i kish besu, e dashti pejgamberin si njeri, dhe një dit, boni një gosti, pregaditi një gosti, pregaditi një drek të mirë, dhe eftoj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Tha, ja Rasulallah, o Muhammed, unë dua ti të vish në shtëpin time, e të të bëjt një nder. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pranu nderën e çdo kujt kur është në baza të lejuara, e ka pranu dhe ka shku si mysafir te ki mushrik. Por nuk e dinte se ki ka përgatitur ushqim. Mendoj se efton në shtëpi për bisedë e sipër. Pejgamberi me shpirt pritte që të bëjt takim me njerëzit që u parashtron islamin. Qëllimi final i tij ishte që ai që u parashtron fejen. Dhe shkoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shtëpinë e këtij personit i quajtur Ukba. Po shef se ki po pregaditet dhe shtron ushqimin para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe tha urdhno o Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Tha urdhno. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha po. Unë do të hanga ushqimi yt, por me një kusht. Tha fol që ti ta dëshmosh shahadetin. Shiqo vëllezër të dashur, nuk ka qenë qëllimi pejgamberit ta shfrytëzon njeriu. Andaj nuk duhet të jese qëllimi jon që dikon ta shfrytëzojmë e nga dikush të përfitojmë, por qëllimi jon është nëse ja bëjmë, nëse dikush na e bën një nder, ne t'ja kthejmë ato me më të mirë. E cila është më e mirë? Nëse një vllaj i ti ta jep një stenograf, ta jep një kimik. Për shembull, ti duhet t'ja japsh një broshur, një CD, një libër fetare dhe t'ja thush një di fjalë të islamit. Kështu duhet t'ja kompensosh, jo vetëm t'a shfrytëzosh. Pra vëllezër të dashur, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, unë do t'u shtehem, do t'ha nga dreka yte që ke përgatit, por me një kusht që ti ta dëshmosh shahadetin, ti ta pranosh islamin. Zgudzoj me hangër ushqimin tënd, ti si mushrik, unë du të dal hakut, du të afroj islamin ti vëllai dashur, për këtë mirë që më ke afru, edhe unë du të afroj të mirën, e cila është më e mirë se çdo e mirë tjetër, pra ta dëshmoj shahadetin. Ai u ngushtu disi, nga se nuk ishtë pregadit për ta pranu islamin, ishtë pregadit për ta pranu pejgamberin në shtëpi, po jo ta pranon islamin, ta dëshmon shahadetin, u ngushtu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ti ke në dorë të zgjedhish, po që se donë të ha drekën tënde, po që se donë të ha ushqimin bukën tënde, do të dëshmoj shahadetit, po që se jo, falemderit, nuk jam për të hangër. Shiqo vëllezër të dashur, çfarë kushti për ta shpëtu nga kufri. Dhe njeriu ishte i ndershëm, kur e pa se pejgamberi nuk e nga dorën të han nga ushqimi i tij, atëherë tha, po pra, eshhedu en la ilaha illallah wa eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasulu. E dëshmoj shahadetin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, e tash bismillah, unë do të ha për ushqimit tënd. Dhe ngroni pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pas një kohe, një mushrik tjetër
i cili e kishte shok të ngusht këtë Okban, a e kishte emnin Umeje bin Khalef, ishin shok të ngusht me këto, që e pranu islamin. Kur i ran vesh ati, kur i arriti biseda se ki e ka pranu islamin, së shpejti kërkoj takim me Okban, me këtë që është bo musliman, dhe tha, më ka arritur lajmi se ti e ke pranu islamin? Më ka arritur lajmi se ti ke trastu fen ton? Ke trastu fen ton duke mos më lajmëru mu si shoki ngusht? Subhanallah, shoki ngusht? O vëllai dashur, nëse dikush të paraqitet për shok të ngusht e të urdhnon në punë të këqija, largohu prej ti. Mirë po Ukbe rapi provimi dhe tha, unë nuk e pranova islamin, por me erdhi rond, unë ngushtova nga saj në shpinë time, nuk dashti të hanë nga ushqimi im, por veç se me kusht që unë të pranoj islamin dhe të deklarova shahadetin, tha dëshmova shahadetin. Atëherë Umeje bin Khalef, i cili ishte një ndër armiqtë të përbetuar të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të islamit dhe muslimanve, tha, ti llogaritesh për traftan, dhe ti kur më nuk mund ti e shoku im, po që se ti nuk largohesh nga islami dhe me kusht, jo vetëm të largohesh prej Muhammedit, jo vetëm të që registrohesh nga islami, por herën e parë që ta takosh Muhammedin, ta pështish në fty. Subhanallah, ta pështish Muhammedin, tha vllai dashur, mosë më ngushto, jo tha, për ato që ti ke dëshmu shahadetin për hatër të ati, ta është për hatër tim si shok, i ka hmoqëm, do të pështish Muhammedin fëtyr, të bëhmi barabar. Pranoj ki që të pështin pejgamberin pas i ka dëshmu shahadetin. Dhe në takimin e parë që e takoj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pështini. Allahu dhul gjelal, gestin e këti të shëntuar, e ka registru në Kur'an, dhe bashkë për këtë ka zdrip ki ajet, por ki vlen edhe për tjerët, vlezër të dashur, shka ku i zbrite se ajetit është ki rast, por nuk me afton me kaq, gjdo njeri i cili njëherë ban pun të mira, udhëzohet e pastaj devion, ajë do t'i kafshon duart e vetë në ditë mahsherit, dhe do të thotja lejteni lem et të khidh fulanen khalila, ah mjerë për mu, si kur të mos e kisha marë për shok filanin. Pra kush është ai? Ai cili të pengon nga udha e hajrit, ai cili të thot për hatër tim, ti unë e di se falesh, a më për hatër tim, a bën sot talonsh drekën, na imi shok për hatër tim. Subhanallah, pra ki është e shejtani në syret të insanit, shejtani në fotografi të insanit, nga sa Allahu dhul gjelal nga ka spigu se ka shejtan prej gjinve dhe shejtan prej njerëzive. Andaj nga ka porosit të themi në suret unë nas, kul a udhu bi rabbi nas, e në fund thot, minel gjinneti vë nas, të më largosh të mbrosh nga vezveset e shejtanit, qoftaj prej njerëzive, qoft prej gjinve, se ka shejtan prej gjinve dhe ka shejtan prej njerëzive, zoti na rujt. Pra vëllezër të dashur, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lidhe me këtë biset, lidhe me këtë rast, është lajmëruar në Kur'an me ajet tjetër ku Allahu dhul gjelali ka thonë, el e khilau, ja u me idhin ba'duhum li ba'din aduvun, illa el muttëqin. Dashamirët, shokët, dëslarët, që kanë qenë në dunjon të shoqëruar, shumica prej tyre në ditë kiameti do t'jenë hasmit e njoni tjetëri, do të armiqësohen, illa el muttëqin, me përjashtim ato që e kanë pas për hirë të Allahut. Sa e sa doslarë do të bojnë hasëm ditë kiametit, nga se e kanë pas shoqërin, doslëkin, miqasin, e kanë pas për intereset e kësaj bote dhe në fund janë prishur. El e khila u jau me idhin ba'duhum li ba'din aduvun illa el muttëqin, me përjashtim ata që e kanë pas për hirë të Allahot. Pra vëllai dashur, bani një shok të andin, ose bani disa shok tuajt, bani disa vlazni në islam, e disa doslar në islam, për hirë të Allahot dhul gjelal, e jo për hirë të shejtanit.
Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon El mer'u ala dini khalilihi. Njeriu ka të jetë në fe në dinin e shokut të vet. A don ta dish se çfarë muslimani është filani? Po du ta di. Pyte me ko shoqërohet. Wallahi filani është gjali mirë. Rrim ato që pinë alkohola më i mirë është. Ja, e mirë ati ka mbaru. Filoni është gjali mirë, urtë në zonë si mirë, studenti mirë, a më valëzon me vajzat në klasë. Ose ma shumë rinë jashtë klasës se mbrenda në klasë. I mirë është, jo vlajdashur. Në donë ta njofë muslimanin shife me ko shoqërohet. El mërë u ala dini khalilihi. Njeriu ka të jetë në fenë, në rrugën, në tabjetin, në natyren e ati me të cilin ai shoqërohet. Pastaj ka thonë, shembulli shokut të mirë është si kur shembulli parfim gjys, si kur shembulli miskalis, ai që shetë parfim, ai që shetë misk, nëse ti shoqërohesh me to, ka me të ardhë gjithmon era misk. Gjithmon ka me të ardhë era misk, pse? Se ti shoqërohesh me to, hinë duçanta ati, edhe kështu që ti përfiton erën e këndshme të miskut, edhe nëse ti vetë nuk parfimozesh, por nga shoku me parfim, vjen merë era mire dhe ty. Shoku i keqë është si kur që mirë gjiju. Kështu tha pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem. Shiqo djalosh i mirë, shiqo vllaj dashur. Shoku i keqë është si që mirë gjiju. Une nuk shkarkoj që mirë, asë ngarkoj, as mbush i thas, as mbrazi, por une vetëm ri ati ku ngarkohet dhe shkarkohet. Si të rish ati ke më bo hakaret, ke më bo i bret me njollat e qimirit, nga se ti ri në mes të qimirit. A që ri në mes të shoqëris keqe, ajo është si kur a që ri në mes të qimirit, dhe do t'i nxihet ftyra në dunjo dhe në ahiret. Ndërsa që ri në mesin e shokve të mirë, është si kur a që ri në mes të dyqonit të parfimeve. Pastaj tha, nga të mirat e kësaj bote janë tri të fundit. O vllai dashur, dunjoja ka shumë të mira, por të mirat e fundit janë këto. Nga se shumë të mira kanë kalu, shumë të mira janë ndryshu, shumë tradita që i kemi gjetur nga gjyshet dhe stërgjyshet i kemi falsifiku. Tash kemi hinë mod, tash kemi hinë Evropë. Shumë të mira në kanë shku, mo, i përkujtojmë, po si gjejmë mo. Por nga to të mira të dynjos do të mbesin vetëm tri të fundit, nëse edhe ato nuk i ke, s'ka të mirë në këtë dynjo për ty, asë për mu. Nëse nuk i kemi që këto trija, kam baru dynjoja, ne me hamendje jetojmë, me shpres të shprast, me hamendje. Cila që në to trija? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e para, këra e të Kur'anit bit të debur. Ledzimi Kur'anit me vëmendje, me kujdes, me kuptim, me shpirt. Kur e ledzon Kur'anin, nuk e ledzon si gazet. Jo, Kur'ani dalon nga gazeta. Kur'ani dalon nga romani. Kur'ani dalon nga çdo libër. Sa është fjala Allahu Dhul Gjelal? Andaj kur e lexojm Kur'anin e lexojm me përkushtueshmëri, se pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka thon, kur ta lexoni Kur'anin qani, po që se nuk ju qahet mundohni të qani, se jeni duke biseduar me Allahun Dhul Xhala. Një. E dyta, namazi natës me khushu, namazi natës. Namazi natës kur qerët i ka zon xhumi, ti e keshim dritën, i e ngrit ke marë abdes në tretën hiset natës dhe falë sareqat në mas me përkushtu shmëri në Allahun Dhul Gjelal, dhe kur bjen në sesh dhe thua Subhana Rabbi El A'la, ta ndin shpirti i të knaqësin e namazit, ta ndin e përjeton vlajdashur kërejt shpirti i të, si kur namazi është një trëndafil, ka depërtu në përdamarët e gjakut dhe qarkullon në trupin tëndë dhe në shpirtin tëndë knaqësia, se ti e vetmu me Allahun tëndë. Vlajdashur, o Zotë, o Zotë, si kur të kishte një aparat, si kur të kishte një aparat që matën khushuin tonë, koncentrimin tonë në namaz, e
ta matë shtypjen e shpirtit sa e përjetojmë në namazin. Valë, sa dhe ta nëzirëte për mejdani, sa e përjetojmë në namazin. Prandaj namazin me përkushtim e me bo me të ratë dy pika lotë. O, oh, subhanallah. Me bo me të ratë dy pika lotë namaz të natës, me të lotu syni, kanë thonë ulemoja, mos i le ato pika lotë të shkojnë bosh. Po, përfshi e ftyrën tënde, lagje ftyrën tënde me ato dy pika lotë, se vallahi, ajo ftyrë që laget me lotë duke qajtë për Allahun Dhul Gjelal, atë ftyrë nuk e ti mos zjarë gjehnemit. Ajo është maskë, mburoj. Zjarë fikset, a i keni pasë që i veshen, me qka mbulojnë ftyrën, pse? Të mos i kap tymi. Dy pika lotë tua do të mbrojnë ftyrën tënde nga tymi zjarë të gjehnemit. Kjo është e mira e dytë e kësaj dunjoje. Dhe e treta, një dashamir të cilin ti e donë për hirë të Allahut dhe ai të donë për Allah, kur ti e takon ato, i haron brengat e dunjos, i haron gajlet e dunjos. Ke dalë prej shpije i ngarkuar, i që disponuar, i nervozuar, i habitur, si që është tradita e kësaj jete, e këti shekulli, që njerëzit kretë janë të habitur. Subhanallah. Kanë zonë njërëzit folin vetë me vete. Pa na du më qëkem përendim, apo? A gjem përendim, kur ti shofë në për park, krejtë folin vetë me vete. Subhanallah, folin vetë me vete. Nga ngarkesa e kësaj dunjoje. Por ne jemi muslimon, nuk ban të ngarkojmë vetën me këtë dunjo, se kjo nuk vlen saf jeta e miskonjës të Allahu Dhul Gjelal. A ke fol vetë me vete dhe njëherë, mjerë për mu që sabahin se në falan vakt? A, lumë për ti. Lumë për ty nëse një herë të kam betë namaz i sabahut, e se ke falë në kohën e vetë, e ke falë në basë dilit, dhe folë vetë me vetë, o zotë si mbetë sabahi. A më një arabie dhe në herë më sëmbese, që atëherë lumë për ty, a më folë vetë me vetë, se filoni u pranu e mu sëm pranun, filoni ka fitu e unë s'kam fitu, e a i kështu ka ndërtu e unë e kam betë mrapa, kjo kur gjonsë vlenë kërhasim mato. Pra e treta cila qenë ka vlajdashur, e treta e mire kësaj dunjos, një vllat e cilin ti e ke fise bilila dhe kur e takon ato vetëm me pamjen e ftyrës së ty dhe vetëm me përshëndetjen me selam me to të largohen brengat e dynjons. Këto që kanë pra të mirat e fundit, po që se edhe këto nuk i kemi, atëherë ale dynjë selam, dynjons i qoftë dhe mbar. Atëherë kësaj dynjoje veç për të hangër e për të pija, vetëm për me hangër, me pije, me flete, me urahatue, me ushtua, jo vlojdashur, nuk ja vlejnë, nuk ja vlejnë. Pra e mirat, mirat e fundit se dunjoj jënë këto. Edhe një vlatë të cilin ti e ke fi se bilila, mundohu ta kesh një shok fi se bilila, mundohu ta bësh një shok fi se bilila. Kur ta bësh një, atëherë boni bashkë muhabet. A ta gjejmë edhe një? A ta zbulojmë edhe një? Filani ka simptomet mira, është i zgjut, a më nuk falë namaz. A bon të shoqërojmë? Të shoqërojmë e të bindim të falje namaz. Kështu do të bëhni tre. Filonja duket vajzë e mirë, nëzonë se e mirë, ka marrë veshë se dhe namaz bile falë ka pak, a me ka një të metë, hecën shplut, nuk mbulohet. A bon ne si motra muslimane t'i afrohemi, e t'i apëm një dhurat, e t'i bisedojmë me ta, e t'i akalzojmë një hadith, e një jetë kuranor, e mos po bëhmi shkaktare ne, vajzat muslimane, që ajo të mbulohet, e disa ke fitu. Pra vllai dashur, fitimi i madh është që ti bën shkaktar që të udhëzohet një djalosh i ri me ty, o djalosh, me ty o musliman, dhe me ty o bija muslimane, të udhëzohet një motër e ytja. Kjo është ajo më e mira që mund t'ja afron njeriu vetvetes, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: o Ali, wallahi لو هدى الله بك رجلا واحدا لكان خير لك من الدنيا وما فيها. او علي, علي ishte djali ri, Ali ishte djali ri, o vëllezër të dashur, o rinia jon, se të ri ton von rriten, se na kemi qef të themi hala jën të ri, që e vajzën në falje namaz, kada se e reja është hala, hala si ka bon një stepens, e reja, në të mbulohet, hala s'ka shku nu, se mandej të shohen. O djalosh, o vlajdashur, ju e dini mirë se në shtëpinë në Mekë, në shtëpinë e parë që është lexu Kur'an dhe në shtëpinë e parë që ka bëu takimet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
që ka bërë takimet e para sekrete. Aty ku është mbjell fidan islamit për herë të parë, në shtëpinë e Erkam ibn Ebi Erkam, e ka pas emni ki djalosh i ri, ki si ka pas 30 vjet, as 20 vjet, në shtëpinë e këti pronari, Erkam ibn Ebi Erkam, ku është mbjell e fidan i parë islamit, o vëllezër të dashur, nga se islami është mbjell në shefci, në mënyrë sekrete, kush i hapi dyrët, kush e hapi dyrët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që në mënyrë sekrete të bashkohen me çato sahabët e parë, me ato të parë të vëllezër të dashur, që kanë mbjell islamin në rruzullin tokësor. Kush janë ato? Një grush të rish, por pronari shtëpisë, që sakrifikoi natko sa ka sakrifiku që të hap dirë të veta, që ka pas rrezik që ti prishe shtëpia dhe ti zhduket familja. Erkam ibn Erkamit, ki djalosh i ri i ka pas vetëm 19 vjet. 19 vjet i ka pas. E fëmijët ton kur i kanë 19 vjet, na i zëm shumë të vegjël, andaj mbeten të vegjël edhe kur mplakemi. Edhe kur plakemi jemi tri hala. Prandaj ishin zonë dy xhamat te xhamia, njëri kish pas 60 vjet, ai tjetri 90 vjet. E ki biri kti 60 vjeçari, aty 90 vjeçari ti kish ku te shtëpia, kish thon. Ishe zonë mor me babën timbe, me haxhi babën ishin zonë te xhamia, tha po more, tha u ngatrum. Tha xho, po ti be 90 vjet bre si nuk vin barre. Hajda jemi është hala xhami 60 vjet. Ai baba jem hala gjami është, ai ka 60 vjetë, ai gjami është ai. A më ty 90 vjetë si zvjen bare, o vlëzër të dashur, në volën rrim a gjami. Erkam ibn Erkami 19 vjetë ka qenë pronari cili ka hapdyrët për përhapje në islamit. Kjo vlen për të rritë tonë, o vlëzër të dashur. Kjo vjen për gjelmoshat tonë, që na indriqojnë gjamiat me ftyrat e tyre. Na jemi shumë krenar dhe mburemi dhe jemi krenar edhe një herë e them sinqerisht. Dhe këtë e flasë nga shpirti, fatlum është ki popull, që gjamiat e këtyre pëmbushen me tri tonë, elhamdulillah. Pra këta nuk do t'jenë a gjami, këta janë bura edhe kur janë 19 vjeqarë. Ata që s'janë në gjami, ato kur që hinë gjami në bas 60 viteve, ato janë a gjami edhe në bas 70-ave. E na kemi të ri, elhamdulillah. Dhe këto fjalë vlenë për të ri tonë, vëdhezër të dashur, që të mos vi momenti, e të thuash ja lejteni të khadhtu me ar rasulis e bila, o si kur ta kisha ndjek rrugën e pejgamberit, o si kur ta kisha ndëgju fjallën e hoxës, o si kur ta kisha ndëgju fjallën e babës, fjallën ati që më kam su për mirë, e mos t'i shash shoqëruar me ngelsanët, mos t'i shash shoqëruar me mprapshtanët, të cilët nuk din kur gjo për e kësaj bote, hem muhum butunuhum, u a kibletuhum nisa uhum, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të vinë disa njërës që nuk do të din kur gjo as për dunjo, as për ahiret, qëllimi tyre të mbushin gjepin, të ngopin barkun, dhe kiblet tyre në vend qabja do të jenë granimi, zotin arujt. Pra vëllezër të dashur, lusim Allahun dhul gjelal, që të na mundëson të gjithë neve, sidomos të rive tanë, që të ndjekin rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Lusim Allahu dhul gjelal që të imbron gjithë muslimant e sidomos rinin ton nga ndjekja e rrugës e shejtanit dhe rrugës e filanit e falanit, të cilët flasin dhe thrasin në rrugën e shejtanit. Lusim Allahu dhul gjelal rinin të udhëzon, pleqve ton të jep jetë të lumtur dhe kalot, të varfurit ton Allahu t'i pasuron, të somurit ton t'i shoron, të burgosurit ton t'i liron, të vdekurit ton t'i moshiron, mbar muslimanve në ruzullin të kësor, Allahu t'ju ndihmon, ndërsa zulum qarët, me zvete helasht i ban, e la in ahsen el kelami wa eblegan i dham, kelamullahi il melik il kadir il aziz il allam, kema kal Allahu të barë, تعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى خاتمهم وسيدهم أجمعين
محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين والكافرين بالكافرين والمنافقين بالمنافقين ونجنا بينهم آمنين سالمين. آمين يا رب العالمين. اللهم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إنا نسألك أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الصلاة والسلام، الصلاة والسلام، الصلاة والسلام، الصلاة والسلام. صلاة الله سلام الله عليك يا رسول الله. صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله. صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله. عشنا أندر پیغمبرین نه جنت کش زن ود فالیلو تی پرمتم یرین اسمم دا پر جهنم فالیلو تی پرمتم یرین اسمم دا پر جهنم. صلاة الله سلام الله عليك يا رسول الله. صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله. صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله. جذ ما شيرش مبار بودريت شوي نزا قرسي وال تبشتيرت كسايديت جذ أمتت يا كم فال جذ ما شيرش مبار بودريت شوي نزا قرسي وال تبشتيرت كسايديت دید جس امت یا کم فاق. صلاة الله سلام الله عليك يا رسول الله. صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله. صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله. باشك مأمور برابا جث كروان تكبير را ريك ناجسي بارم برابا ويا ثيرت يا الله. باشك مأمور بارم برابا جث كروان تكبير را ريك ناجسي بارم برابا ويا ثيرت يا الله. صلاة الله سلام الله عليك يا رسول الله. صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله. صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام، الصلاة والسلام، الصلاة والسلام.